Me bekimin e të ashtu quajturit Bordi i Transparencës ngritur nga qeveria nafta këto ditë po shitet me 258 lek për litër, benzina shitet me 223 lek për litër dhe i gazit 86 lek litri. Do talën me ne Bordi, ka që këtu Bordi, 3 dite ullin, 3 dite mrenë. Ashtu si për shumicën e qytetarëve shqiptarë edhe taksistët në Elbasan e cilësojnë të papërballuar shumë çmimin rekord që prej nisjes së krizës. Çfarë vlen punoj me atë çmim që ka? Thonë se rritja e vazhdueshme e çmimeve u ka vështirësuar jetesën dhe vështimin e punës në shërbim të lëvizjes së qytetarëve. Detyrohen të ikin në kam, edhe nuk marrin taksi, e kupton? Por ne sun vemi në Tiranë se vetë na dënon në rajon Velia. Por alejmërojnë se nëse kjo situatë vijon, do të detyrohen të rrisin çmimin e biletës. Nga 3.000 lek, ne themi 5, ku shana që tyve në Elbasan me 5.000 lek. Për ndryshe thonë se do të mbyllin taksit dhe do të reshtohen mes armatës së papunve. E kemi shumë të zorshme, ja, erdhi dita për të pagu taksat e bashkis, edhe me qatë do t'i paguim. Pse tira t'i merë në bota i ligjet, kurse për një muar popullis si merë në bota. Bordi i Transparencës thotë se në caktimin e çmimit të vënë, reflekton atë që ndodh në bursën ndërkombëtare, ku një fuqi naftë shitet me 121 dollar. Qytetarët me protesta dhe ekspertët kërkuan rishikimin e taksave mbi karburantin për të ndikuar në uljen e çmimit, por qeveria nuk pranoi.